Do të ndalemi në këtë pjesë të dytë të emisionit për të sjellë një atmosferë të prag sezonit turistik për këtë vit pra në qytetin bregdetar të Durrësit, i cili në fakt pjesën kryesore të sezonit turistik e mbështet në kontratat me parapagim që janë kryesisht nga polakët, nga ukrainasit e të tjerë. Por si janë pritshmëritë e operatorëve të këtij qyteti për sezonin që pritet të nisë pra le të themi së shpejti? Cili është optimizmi i operatorëve të fushës lidhur me këtë sezon? Dhe kam kënaqësinë që në këtë pjesë të dytë të emisionit të analizojmë atmosferën dhe realitetin për zonën bregdetare të Durrësit me operatorin turistik që është zoti Blerim Norja. Përshëndetje, faleminderit që ne gëzon. Blerim, nga 1 tek 10, sa optimist jeni për sezonin e këtij viti? Atëherë, mund të themi nga 1 deri te 10, mund të them 9. Atëherë, mund të them 9 sepse është një pritshmëri shumë e lartë. Po, jo, pritshmëria është e lartë sepse deri tani normalisht kontratat me garanci, siç e them edhe më parë, janë të firmosura dhe të garantuara. Pra, këto kompani që bëjnë rezervimet nëpër hotele kanë diçka të mirë sepse sipas tyre kontratat dhe nëse vijnë turistët o nuk vijnë, ato bëjnë pagesën sikur dhomat jetë mbushur. Dhe kjo është diçka që ofron garanci për hotelet e Durrësit. Duke qenë se Durrësi prej 10 vitesh karakterizohet pjesa sezonit nga këto kontrata, mund të themi që ofron një sezon të sigurt për operatorët në Durrës sepse kanë një lloj garancie që nuk rrin me atë, po themi, pritshmërinë do ketë punë apo nuk do ketë punë, do ketë turist apo jo, sepse këto garantojnë një lloj, prandaj quhen dhe kontrata garancie, sepse këto garantojnë turistin dhe nëse dhoma rrin bosh, këto e paguajnë pra sipas kontratës. Po. Kur thatë që pritshmëritë pra ose vlerësimi ishte 9 nëse po themi për situatën se si do të jenë muajt në vazhdim, kam parasysh këtu faktin që ju thoni që i keni kontratat e nënshkruara dhe të mbyllura. Por si janë këto, si paraqiten këto kontrata? Keni më shumë se një vit më parë apo jeni në të njëjtat nivele si viti i kaluar? Pra mund të themi është vazhdimësia 2025-s? Po, pritshmëria juaj. Mund të themi që mund të jetë vazhdimësia 2025-s, pasi numri është po i njëjtë, nuk është se kemi pasur rritje. Paktën flasim për kontratat me garanci, sepse kontratat me garanci janë nga 118 net deri në 112 net. Kjo është pak a shumë numri i netve që ata garantojnë. 119, falë. 119 ose 112. Dhe kjo është numri maksimum i netve që ata garantojnë. Por nuk është qëllimi për të garantuar këto 119 net, sepse sezoni është akoma më gjatë. Ne pretendojmë që sezonin ta kemi më të gjatë pra të kapim pjesën e pranverës dhe vjeshtës. Po që kjo pjesë nuk është e përfshirë te këto kontratat me garanci. Pra pjesa e pranverës dhe vjeshtës është një sfidë që çdo hotelier dhe çdo subjekt duhet mundohet që të mbushi hotelin në pjesën e pranverës në vjesht duke bërë oferta ose duke me mënyra të ndryshme, me kompsi të ndryshme, pra duke krijuar, po themi, hapësira për të ftuar sa më shumë turistë. Zoti Norja, Ministri i Turizmit tha se ky fillim viti duket sikur nuk nisi shumë mbar për sa i përket shifrave të vizitorëve dhe një nga shkaktarët që ai evidentoi ishin edhe çështjet atmosferike, pra kushtet atmosferike. Shirat e dendura duket sikur sipas tij kanë stepur edhe ardhjen e vizitorëve. A keni konstatuar ju këtë fillim viti, meqense deri tani në mars, po themi, keni konstatuar këtë ngadalësim të shifrave dhe të vizitorëve? Është e vërtet. Atëherë, duke filluar që nga muaji janar, shkurt dhe po themi fillim marsi që jemi tani, ka një rënje drastike të rezervimeve në krahasim me vitet e kaluar dhe vjet dhe par vjet. Por nuk besoj, ndikon pak kushtet atmosferike, kjo ndikon vetëm për shtetasit nga Kosova, të cilët rezervojnë sot për nesër dhe shohin dhe pjesën e motit. Ndërsa për shtetasit të huaj, kjo nuk ndikon sepse normalisht rezervimet bëhen në advans 2 muaj, 5 muaj, 6 muaj përpara. Dhe kjo nuk është se ndikon për shtetasit të huaj. Ndërsa për turistët që vinë nga Kosova, pra po themi turistët që vinë në fundjavë nga Kosova, kjo ndikon sepse normalisht janë turistë që rezervojnë sot për nesër dhe pjesa e motit normalisht e ka ndikuar. Por mund të them që ndikimi i pjesës kushteve atmosferike ka qenë vetëm 10%. Po pjesa tjetër kush ka qenë? Atëherë, pjesa tjetër është që faktori kryesor është që Shqipëria duhet gjej, po themi, resource, duhet gjej burime të tjera të ofrojë për turistët që nuk është vetëm plazhi. Pra, ne duhet të joshim turistët e huaj që të vinë dhe në dimër për arsye të tjera, për shembull për kulturën, për traditën, për
që nuk kemi arritur akoma t'i përftojmë. Momentalisht Durrësi po themi në këtë sezoni që quhet sezoni më i ulët, po vizitohet rregullisht nga turistët anglezë, të cilët po e shohin Shqipërinë si një destinacion në numër të vogël normalisht, por që pritet të rritet në vitet në vazhdim. Pra turistët anglezë janë njërisi që po vizitojnë Durrësin dhe jashtë sezonit. Pra në hotelet e Durrësit, çdo hotel ka prani të turistëve anglezë, të cilët po e shohin Durrësin si një destinacion për Blerim, ju thoni që ka vend ose duhet që të ketë një diversifikim, pra mos të ketë turisti vetëm plazhin, pra vetëm natyrën, çfarë mund të bëjë ai ekstra. Po në këtë këndvështrim, çfarë mund të bëni ju si operator të fushës për të krijuar paketa më gjithëpërfshirëse, duke përfshirë të gjithë rajonin që një turist i huaj të vijë dhe të qëndrojë disa net dhe disa ditë në të gjithë hapësirën shqiptare. Atëherë, bashkë me bashkëpunim me disa agjenci të ndryshme. Pra ka vend për të pakur oferta dhe paketa më gjithëpërfshirëse. Është shumë e rëndësishme. Atëherë, në bashkëpunim me disa agjenci që janë specializuara me agjenci, po themi tregut shqiptar, kanë krijuar disa paketa që nuk ofrojnë vetëm Durrësin, pra ofrojnë Shqipërinë në gjithë skajet, pra 2 ditë Shkodër, 2 ditë Durrës dhe 2 ditë në Sarandë, për një paketa për turistët austriak, të cilët kanë rezultuar pozitive, duke qenë se në muajin prill ne fillojmë me turistët e parë austriak, të cilët janë, po themi, turistë të moshave të treta, të cilët kanë zgjedhur Shqipërinë për ta vizituar në këtë lloj, pra jo vetëm të vinë në Durrës, por janë kurioz të shohin çdo cep të Shqipërisë dhe çdo ndryshim ose çdo krahin të Shqipërisë. Pra kjo lloj pakete është parë që është efikase, duke qenë se ka ngjallur interesin e turistëve. Ka qenë vjet testuar për herë të parë dhe në muajin prill në vjet kemi pasur diku te 2200 turistë austriak që kanë ardhur vetëm në hotelin ton për nga muaji prill deri në muajin maj. Dhe kjo po funksionon dhe këtë vit, pasi dhe këtë vit muaj prill dhe maj kemi rreth 2300 turistë austriak, të cilët kanë rezervuar për të vizituar hotelin tonë dhe normalisht dhe gjithë pjesën e Shqipërisë. Kuptoj. Nëse ju thatë që sezoni më i ulët i turizmit, që është janari, shkurti apo dhe marsi, besoj, ka qenë dobët, le themi, ky fillim viti, turet pranverore, çfarë rezulton, çfarë sinjalesh ka? Atëherë, turet pranverore, po themi, janë sekreti i të shtuarit ose për joshjen e turistëve, pra sepse nga një intervistë që kam pasur me një drejtorin e një agjencie gjermane, një agjencie shumë madhe gjermane, më thonin që gjermanët po e shohin Shqipërinë si një vend të virgjër dhe ekonomik. Pra kjo është kurioziteti që i shtyn gjermanët që të vinë në Shqipëri. Pra, dhe ne duhet ta ofrojmë këtë gjë që kemi. Pra, ne Shqipërinë duhet ta shesim, duhet ta ofrojmë si një vend virgjër dhe si një vend ekonomik. Pra, në momentin që po flasim, hym akoma te vendet që janë me oferta ekonomike. Por nëse ky raport ndryshon, atëherë normalisht që do ndryshojë dhe qasja e turistëve për Shqipërinë. A ka ndryshim të çmimeve, shtrenjtim të paketave turistike për këtë sezon, zotinori, atë paktën në qytetin e Durrësit nga në ditën tuaj? Atëherë ka pasur një ndryshim rreth 10% në krahasim me vitin e kaluar. 10%? Po, ndoshta kjo do mund të jetë një lloj arsye ndoshta që ka stepur dhe turistët, sepse normalisht me rritjen e çmimit ndryshon dhe pjesa e ofertës ekonomike. Por një farë mënyre hotelierët kanë qenë dhe detyruar për sipas rënies së kursit të euros që po themi ka arritur kulmin në pikën më të ulët që ka qenë 95, dhe kjo ka ndikuar automatikisht edhe në shtrejtim të çmimit. Pasi ne paketat i shesim me monedhën euro, por bleret i kemi me monedhën dhe shpenzimet i kemi me monedhën lek. Kështu që për qytetin e Durrësit mund të themi që paketat kanë mësuar një shtrenjtim deri në 10%. 10% maksimum, nga 5 deri në 10%. Doja të ndalesha pak, zotinore, tek risia që pritet të ketë ky sezon turistik, që me vendim qeverie do të kemi një risi në mënyrën se si do të menaxhohen hapësirat publike në plazhe. Pra do të jenë bashkitë ato që aty ku ka vend dhe aty ku ka hapësirë të përcaktojnë tarifa konkrete, tavan dhe dysheme lidhur me shërbimet që do të ofrojnë, siç janë për shembull shezlonget. Nuk e di a ka hapësira të lira, me thënë drejtën, në qytetin e Durrësit? Jo, hapësira të lira në qytetin e Durrësit ka. Problemi është që a do jenë gjendjeve që bashkia
ta mirëmbaj këtë plazh, sepse ky është gjithë problemi. Atëherë, po themi nëse kjo nisëm do realizohet, është pozitive dhe shumë pozitive, nuk ka asnjë lloj keqe. Ky do të jetë sezoni i parë dhe do të jetë më shumë si një sezon prove. Por Durrësi nuk është se ka pasur këtë problem, sepse Durrësi edhe në rast se kur plazhet janë menaxhuar nga privati, nuk ka pasur çmime të shtrenjta. Pra, po themi Durrës varionte çmimi i shezlonit nga 5 deri në 10.000 lekë vjetra ose nga 5 deri në 10 euro. Pra, nuk është se ka qenë një problem i shtrenjtësisë të shezlloneve. Ndoshta me jugun kjo mund ndryshoj ky raport, por për flasim për pjesën e Durrësit nuk ka qenë një problem edhe më parë, para se të ndodhte kjo po themi ky projekt ligj. Problemi është që e gjithë sekreti është që plazhet duhet mirëmbahen që të jenë pastra, të rregullta dhe kjo është sekreti kryesor për të marrë atë po themi satisfaksionin e turistëve që vinë. Për të marrë maksimumin, po. Megjithatë si risi që është besoj unë e shoh si pozitive, nëse kjo nisëm do funksionojë, do jetë diçka pozitive. Gjithsesi, ne flasim gjithmonë në biseda dhe intervista edhe me autoritetet që qëllimin ose fokusin e kemi të shkojmë drejt atij turistit elitar i cili të vi dhe të le të jenë më të pak në numër, po të paktën të shpenzojnë më shumë. Besoj jemi shumë larg turistit të tillë. Atëherë jemi akoma shumë larg. Atëherë, siç ta thash më parë, me fjalë turistët e shohin Shqipërinë dhe turistët anglezë, duke qenë se unë i takoj në përditshmëri dhe i pyes pse pikërisht kanë zgjedhur Shqipërinë. Atëherë, ideja është që oferta që ato kanë marrë atje është dukur e ulur dhe është dukur si një vend i virgjër dhe po themi një vend i panjohur, janë kurioz. Pra, nuk kemi në fazën që mund turistët elitar që të vinë të vizitojnë Shqipërinë si një destinacion elitar. Pra, ne jemi në fazën akoma që ne po njihemi, pra po hymë në hartën e vendeve për të vizituar dhe akoma nuk jemi stabil. Pra, Shqipëria po shihet si një vend ekonomik për të bërë pushime dhe një vend i virgjër. Dhe ne duhet rrim akoma në këtë pikë që jemi, pra mos pretendojmë akoma për turizmin elitar, sepse akoma nuk jemi gati. Pra, strukturat nuk janë akoma gati për të ofruar një shërbim elitar. Blerim, çfarë do ta sfidoj sezonin turistik të vit në qytetin e Durrësit, sipas jush? Se sezonet e reja po kemi avaze gjithmonë të vjetra. Sfidat janë mbeten të vjetra. Pastërtia, trafiku, transporti publik që mungon. Çfarë është një gjë kryesore që mund ta sfidoj apo mund të jetë sfidë për Durrësin këtë vit? Atëherë, sfida vetme që unë mendoj është për Durrësin është mbajtja pastër e plazheve, sepse kjo është gjë më e rëndësishme, pra, sepse ti sado mund të ofrosh një shërbim të mirë, por nëse gjen një plazh ose një ambient të ndotur dhe jashtë hotelit, atëherë kjo ndikon automatikisht edhe në poshtë gjithë shërbimet që ti jep këtij turisti. Pra, kjo besoj që është gjëja më e rëndësishme dhe pastaj gjërat e tjera vinë mbrapa. Po, edhe një pyetje të fundit, zoti Norja. Kemi një konflikt të hapur në lindjen e mesme që nuk e dim se kur do të përfundoj. Kemi kur ka luftë edhe kur ka konflikte, ka edhe oportunitete që mund të kemi një rikonceptim, një orientim të flukseve turistike. A ka gjasa që ne të përfitojmë nga kjo situatë? Atëherë, normalisht lufta nuk është e mirë, por në këtë rast ne na bëhet mirë të drejtën Shqipërisë, sepse duke qenë se Turqia është në hartën e vendeve që është në konflikt me pjesën e luftës, pra me Iranin, supozohet që ato turistë që kanë vendosur të kalojnë pushimet në Turqi, ndoshta mund të vinë në Shqipëri dhe kjo po them mund ndikojë të paktën me 20% shtesë nëse ky konflikt do vazhdojë. Besoj që do jetë pozitive për ne, normalisht nuk ja urojmë asnjërit luftën, por që do ndikojë pozitivisht për Shqipërinë. Po, mund të themi ne ka sinjale të tilla, keni kolegë që kanë nisur në një negociat me operator për të sjellë turistë nga këto vende apo ende akoma? Po shoh për shembull që agjencitë turistike francezët që kanë hyrë në Shqipëri prej 2 vitesh, polakët po kërkojnë dhoma shtesë nëpër hotele për të ofruar gjatë sezonit. Dhe kjo tregon, siç mora edhe një sinjal dje nga një agjenci franceze, që po kërkojnë të shtojnë dhoma për shkak të luftës, sepse do anullojnë dhomat që kanë nëpër vendet që kanë në konflikt dhe duan t'i transferojnë në Shqipëri. Ne të shpresojmë që të ketë sa më shumë raste të tilla në këtë kundërshtrim, sepse është në të mirën e përbashkët. Unë të falenderoj që ndave me mua këto opinione dhe të uroj një sezon të mbarë. Shumë faleminderit dhe juve. Nderuar miq, kemi shkëputje publicitare dhe do rikthehemi edhe në pjesën e fundit të flasim sërish për sezonin turistik, por do të ndalemi në një tjetër qytet bregdetar siç është Vlora, vetëm pas pak.